No quadro do Control Panelit, kemi dhe grupin System and Security, ku nëse klikojmë tek System and Security, atëherë do të kemi disa opsione tjera, siç kemi Action Center, Windows Firewall System, Windows Update, Power Options, Backup and Restore, Windows Anytime Upgrade, si dhe grupin Administrative Tools. Nëse klikojmë tek Action Center, atëherë do të kemi mundësi që të shohim se cilat azhurime apo çfarë duhet që të bëjmë në lidhur me mirëmbajtjen tonë. Shumë në rastin tonë duhet që të shikojmë opsionet për kryimin e shënimeve rezervë, pastaj kemi një problem lidhur me driverin e ekranit për Intel, apo kemi edhe disa probleme tjera. Përvarësisht se çfarë ka nevojë të bëhet, të gjitha informatat i kemi, do të na lajmërohen edhe tek Action Center. Të klikojmë back. Si opcion tjetër që kemi, kemi opcionin Windows Firewall, ku nëse klikojmë, atëherë do të vërejmë se në kuadër se çfarë rrjetit jemi të kyçur, jemi të kyçur në rrjet shtëpiak apo në rrjet privat. Pastaj gjendja e firewallit është i kyçur. Praktikisht çfarë është firewalli? Është një software i cili e mbron kompjuterin tonë prej çasjeve të pa autorizuara. Vërejmë se dhe opcionin incoming connections, e kemi të zgjedhur block all connections to programs that are not on the list of allowed programs, pra do t'i bllokon të gjitha programet që nuk janë në listën e programeve të lejuara, se dhe shohim se dhe në cilin në kuadër të cilit rjet jemi të kyçur. Nëse dëshirojmë që të ndryshojmë këto opcione, për shembull, nëse dëshirojmë që ta largojmë firewallin, atëherë mjafton që të klikojmë tek Turn Windows Firewall on or off, të klikojmë. Dhe tani kemi mundësi që ta largojmë firewallin, të ta zgjedhim Turn off firewall. Mirë, po nuk rekomandohet që të bëhet kjo opcion, dhe me fëllën që të klikoni OK, dhe atëherë edhe firewalli juaj nuk do të jetë i kyçur për jetin privat, se dhe keni mundësi që të zgjidhni të njëjtën edhe për jetin publik. Në rastin tonë do të kthejmë firewallin, të klikojmë OK, dhe përsëri jemi edhe në opcionin se si kishim më herët. Mirë, po nëse klikojmë tek Advanced Settings, atëherë do të kemi edhe opcionet më të avansuara, për përcaktime të ndryshme. Vërejmë se kemi opcione shtesë. Ta mbyllim këtë dritare. Ndërsa, nëse dëshirojmë që ta lejojmë të një program që të kalon në për firewallin ton, të më jafton që të zgjedhim Allow Program or Feature through Windows Firewall. Dhe tani vërejmë se cilat programe dëshirojmë që të lejojmë që të kalojnë në për firewallin ton. Për shembull, ta zgjedhim opcionin Connect to Network Projector, pra të kemi mundësi që të lidhim me anë të një projektori të rjetit, mi përvërëjmë se dhe cilat opcionet tjera janë të lejuruara. Për shkak kemi Microsoft Windows Fax and Scan, është aktiv, pas të kemi mundësi që të ndajmë file dhe printerët, e kemi programin Microsoft Office Group dhe OneNote dhe Outlook-un e kemi të lejuar, pra do të kalojnë edhe në kuadrë të firewallit, dhe kështu kemi mundësi që të ndalim apo të lëshojmë disa programe. Nëse dëshirojmë që ta aktivizojmë dhe një program tjetër, atëherë mjafton që të klikoni Allow Another Program dhe ta zgjidhni programin e caktuar prej listës. Të presim deri sot na hapet lista dhe shohim ku kemi të gjitha programet tona, pra mjafton që ta zgjidhni programin që cilin dëshironi që ta lejoni në kuadër të firewallit tuaj. Mjafton që të klikoni Add dhe ky program të lejohet që të kaloj edhe në për firewallin tuaj. Të klikojmë Cancel, se nuk dëshirojmë që të ndryshojmë këto opcione. Do të kthehemi përsëri tek System and Security. Dhe si opcion tjetër kemi opcionin System, ku nga System kemi mundësi që të shohim edhe informatat lidhur për kompjuterin ton, pra cili sistemi, verzioni i sistemit operativ është instaluar, pastaj kemi edhe sistemin e vlerësimit për kompjuterin ton, e shohim se sa kemi RAM memorie, sa bit është sistemi operativ, emri kompjuterit, emri grupit, edhe si dhe informata tjera. Nëse klikojmë tek Windows Experience Index, atër do të shohim se dhe se qëfar kompjuteri kemi, pra, e kemi edhe shkala vlerësimi shkon për 1 deri në 7.9, vërejmë se procesori ka vlerësimi 4.1, RAM memoria 4.3, grafika 3.1, opcionet grafikës për lojra i kemi 3, ndërsa hard disku e ka vlerësimi 4.9 dhe vlerësimi i përgjithshëm për këtë kompjuter është 3. Pra, këtë mund të përdorni edhe nëse dëshironi që ta bleni një kompjuter, që shihni se sa është i fuqishëm kompjuteri
UI. Dërsa si opcion tjetër e kemi opcionin Windows Update, ku praktikisht keni mundësi që të merrni dashurimet më të reja lidhur me programet që keni të instaluara për sistemin operativ të Windowsit. E vërejmë se kemi 5 azhurime që kemi në dispozicion për të azhuruar. Nëse dëshirojmë që të instalojmë këto, mjafton që të klikojmë Install të updates dhe këto do të instalohen. Kthehemi back. Pastaj kemi opcionin Power Options, ku praktikisht do ta menaxhojmë punën me bateri. Dëshirojmë që të kemi skemën e balancuar, apo që të kemi Power Saver, ku do të kursehet energjia. Apo nëse klikojmë tek Change Plan Settings, të kemi disa opcione më të avancuara, ku praktikisht kurimin e baterin pas sa kohë do të fillon që të erësohet ekrani, apo kurimin të kyqur me rrym, pas sa kohë do të shkyqet monitori, kur do të kaloj kompjuterin në gjendje të ashtu quajtur sleep, apo kemi mundësi edhe që ta manipulojmë me kthjellësi të ekranit. Do të klikojmë cancel. Pastaj si opcion tjetër që është mjaft interesant, nëse keni kompjuter laptop, i kemi opcionin Choose what closing the lid does, të klikojmë. Pra, në këtë rast do të vendosim se çfarë do të ndodhë kur ne e mbyllim kapakun e laptopit. Në kompjuterin tonë do t'i thojmë shutdown kur është në bateri, edhe kur është në rrym, pra do të thojmë shutdown, dhe të when I close the lid, atëherë kur e mbyllim kapakun në kompjuterin të shrymet, se dhe çfarë do të ndodhë kur e prekim sustën apo tastin power. Nëse keni desktop gjendën në shtëpizën tuaj, praktikisht bëhet fjalë për sustën me anë të cilës e dhezim kompjuterin, të zgjedhim dy opcionet shutdown, shutdown. Për sa herë në rastin ton kur e mbyllim kapakun në laptopit apo e prekim tastin në power, kompjuteri ynë do të fiket, do të ruaj ndryshimet, save changes. Do të kthehemi përsëri tek system and security. Dhe si opcion tjetër e kemi opcionin Backup and Restore, ku praktikisht kemi mundësi që të krijojmë kopjen e shenjave rezerv, mjafton që ta vendosim një DVD të zbrazë në kompjuterin ton, dhe atëherë dhe shenjimet do të ruhen, apo kemi mundësi që ta bëjmë edhe ruajtjen e shenjimeve tona në një disk tjetër, në një disk të rjetit apo në USB. Si opcion tjetër e kemi Windows Anytime Upgrade, ku nëse klikojmë këto, atëherë do të shohim se ku mund të shohim se cilin version të sistemit operativ e kemi të instaluar, se dhe mund të kyçim në website-in e Microsoftit dhe të zgjedhim se cilin version dëshirojmë që të kalojmë tutje. Do ta mbyllim këtë opcion. Se dhe nëse klikojmë tek Administrative Tools, atëherë do të kemi edhe veglat administrative, ku praktikisht ku do të kemi disa opcione më të avansuara. Për shembull, nëse klikojmë tek Event Version, klikojmë dy herë. Të shkojmë tek Application and Service Logs. Shikojmë a kemi diçka në kompjuterin ton apo në Windows Logs. Të shkojmë tek Application dhe vërejmë se nuk kemi asgjë të ruajtur në kompjuterin tonë, apo lajmërohen, pra i kemi informatet se çfarë ka ndodhur me kompjuterin tonë, me aplikacionet tona, ku e kemi datën dhe kemi llojin se ka qenë informat apo ka qenë ndonjë gabim. Të mbyllim këto opcione të avansuara, kthehemi përsëri tek Control Panel.